so the world. Yeah, we can provide the. Sepse aksident si mu barzon makinë më kanë dhëtë. Aksident si mu, sepse unë pistoletën e këmë bazë me 14 fëshek, atë unë 2 fëshek këmë vjerë nga pistoletën. Pat mundësi me dhënë emën vetit edhe shpisa dhe me shua të kese në mënyrë trufeshme, ne nuk do të nevdojë i kanga se kena bo punë të rëmënie. Na kena pasi fatkesi, takserat, Për familjes Dorasit nuk ka shtu kërkush, përveç një Pietri në familjes, por su vada. Qarë ta zë frane koj, qarë ta frane, ta kam thane unë, qatë të unë ta thot frane. Kjo është e parimi, pra parimi gjallëzorë. Ah, këzim. Kjo është të e këti, është të para hynjes, kuptat. Dhe nuk ka asnjë drejt me dhënë parë, me bënë dhënë parë e vrasë, pa ne e kurimin. Jo, zbatë janë. Me përmenë parë. Absolutisht. Kusat i shkoj, ti dhe përgjil për vrasën, shkoj.